Të pasuri i ka kthyer në një mallkim për ju, mallkim për nënat babalart tuaj, motrat e vëllezrit. Prandaj edhe ata ja mbathin, largohen me të katra nga Shqipëria, marrin detrat, marrin rrugët e botës. Sikur ky vend t'ishte një vend i mallkuar. Ky është një vend i bekuar, por Edi Rama me këtë krik e shtron atë në një vend në të cilin shqiptar shumë, me shumicë, mendojnë dhe besojnë se s'mund ndërtohet e ardhmja. Por ju do të, ne do t'ja dalim dhe ju do t'ja dilni, sepse ne duam Shqipërinë. Ne do i dalim Zot Shqipërisë. Ne i besojmë Shqipërisë. Ne jemi të gatshëm të luftojmë çdo armik të saj.